Prekja nga fruthi e një nxënësie të shkollës së mesme të përgjithshme Themistoklik Gërmenji ka alarmuar drejtorinë e shëndetit publik në Korçë, e cila ka nisur vaksinimin e fëmijëve të tjerë të klasës si dhe stafit mësimdhënës. Përveç nxënësës, e cila po trajtohet në repartin infektiv dhe gjendja saj është e qëndrueshme, nga fruthi rezulton të jetë prekur edhe roja i shkollës. Kemi për detyrë të bëjmë profilaksi për personat e kontaktit. Dhe personat e kontaktit ishin fëmijët e klasës së vajzës që po vaksinohen për profilaksi. Nxënësja është nga fshati Bulgarec, ku para një muaji është prekur nga fruthi një foshnjë dhe familjarët e saj. Specialistja thotë se bëhet fjalë për raste të izoluara dhe nuk rrezikohet për hapja e sëmundjes në formë epidemie. Ne vaksinimin e kemi në shifra shumë të larta dhe këtë personat të shqipa marësish që ne po i vaksinojmë janë të datë lindjes 2000 që kanë qenë të vaksinuar me të dy doza. Ne po bëjmë verifikimin e vaksinimit të fëmive në për konsultoret ku ata janë ndjekur. Edhe pse 98% e popullsisë së bashkisë Korçës kanë bërë vaksinën e fruthit, shëndeti publik apelon persona që kanë lindur midis viteve 80 dhe 90 të vaksinohen sërish.